Marina. Haide, mă să vedem. Ce sunt de caură? Mi-e mama de rog. Haide. Mama, vă să vedem, mi-e era. Ce că ești de limba Marina? Mi-e mama. Ești ușta ori? Ce vreți? Concretești cu ce am învățat vei? Unë e vëthanë një ështërisë krimtorat Kosovës, jem brigadër një sinetra me të më krasnisi. Më krasnisi, bravo. Me shumë klapë, ha? Basavej, qëka kja orë sonte? Sigurisht, sa me lështo ko është njëri maj drejtë, unë i pithan prapë, edhe për pesej që kja orë diçka me të regu. Unë nuk e di ku pas ke gjithë këtë njëri maj drejtë në Kosovë. Maj drejtë e maj mirë. Jem përmendimin tamë. Mirë për edhe unë jem veteran i ushtrisë krimtore të Kosovës, ku më kumonon kontributin tamë, për tash që di sot dit, më ka do lemnin që nuk jem veteran i vërtet. E dorësta me vetë këtë komandontën dhe dokumenta më këshyra jenë dëvërtit asë jenë. Vesë si ka që. Se di si këmë e posë mundësi. Për ndryshe Veli Morina është ish ushtore që kësë edhe është aj njëri që kemë po shumë nga përpërtore, Bazavell, nështë ta nuk prekësh mi drejnë me njëftu publikën që është ushtore që kësë edhe shetë limen ka burë. Unë jam veteran, jo si shumë të Kosovës, edhe jam jetë pa punë, jetëj me një pesikull dhe maj 5 antarë familjarë, të i për të bu kanose në për rogë të kumë në sklinës, në për bëllogjit të kumë në sklinës. Kjo për besa është heron? Edhe ta është jam, dhe me thonën, jashtë talisës, jam si veteran i rajshëm. A kom dokumenta plëtë si nuk jam veteran i rajshëm. Mirë po për këtë punë, mu për veti nuk më kam e të hatri kërgjë, kjo gjëkata speciali kjo i ka hu besimi. Edhe të poplë shqiptarë, po edhe të përmije. Qka ki konkretisht mëstim fërë, se zguzojmë, po konkretisht për veteran, qka ki dishka një mesaj të tonë? Për ata veteranë që jenë dëvërtit së korone, jenë së di ka namnat në ndisë së korone, që jenë veteranë të rajshëm, mësë të hirdhruën nga shumë, mësë të morën nga të zemre shumë, se ata amna kërë më këthynën kërën kohë, po kjo punojve qështje politike. Orë po kënë një politikë shumë e modhe me të amna. Bëse samit të fjollë për... Sigurisht për shë që je prejkë, po? Jo, unë e kam pas listën atë që është publiku të ashtu dhe të fundit, që ka shumë ështarë që unë një me emnë në mbi emnë, që e një me veprimtari, edhe që janë këtë listë gjoja që ështarë të rajshëm. Mire tha Zoti Morina që pjesëtarë të uqëkës dëvërtet, ata ka mundësi dhe më nëndodhë na i gabim, apo na i qëllim i prokurorisë, unë nuk e di këto, po ushtarët e vërtet, në mund metën ushtarët vërtet. Na kena problem me ushtarët pa vërtet, jo me ta që kanë qenë vërtet ushtarë. Unë e këmë e këtë fotografi këto, nështë ashtin e medjat, unë këto akum bonë në morgë me mëjë krasnisin. Oshë në arkivin ose kësë, e këmë gjerë. Edhe kjo është ashtë në morgë. Kjo i pori këtë bëzë zëmë. Edhe kjo fotografi është në morgë e bonë, që e këmë gjithë për arkivit të shëkes. Që kje letra o gjenollisht. E këmë tjetërën letrë se dëshmën se i më këmë vetëran një ushtrisë krimtore të Kosovës, se e këmë dërzo ormen të këfori për të gëzën e klinë. Kje letrë e ka një maksi si s'ka vullë për vullën nuk këmë gozu më shku me morë, jo si s'ka më gozu për e këmë mërzi më shku vetë me morë diska të ushtarë tjerë. E të policia. Bravo. Kjo letra e parë si e ndalë, e dhe nështë da komandonti, për këtë letra, i këmë pagu në 17 euro. A këmë qështë të? Edhe kje letra tjetër nështë aktive të ashtë, si i këmë vazhdo ka 15 euro. Ky sigurisht të pasësame nuk është një diçka që vendohës, mi po këtë ka orë më të ashtë prej ty se do shumë, edhe ka orë... Formë të shprej të vjetë, mëndë. E kom këtë vendim, si më ka orë për i presinë, si më ka planu vetërone. Këtë vendim e vitit 2008-ës. Ko a folë me në i pagunën 250 euro, ata si nuk e në punë.
Ata si janë në punë në shtetit, mi adhonë në kanë një senore rrugë shtes. A këtu se këna morë korë, asë na pa punë, asë ata në punë. Këmë vendim e orë me Cezarë. Qëka kemi përpozu bëse sa me bëse të vetë? Këtë dokument e këmë dzerën në Prishtinë. Spja Prishtinë. Këtë dokument e këmë dzerën në Prishtinë. Këtë vërtë të tënë se jem ushtarë të amënë. E si të dokumenta komandon të nërstatin si në ordinale? Qëka i kështë këshilu të i këto, bëza se me? Vërtej të jem pozitron, po? Jo, veç këto... Këto në i këmë të dokumenta këto për herës me si janë tash. Qëka ki dy këshila për bazevel? Nëse se ka përfëndu... Ja, ka përfëndu. E para, e thashe dhe maheret, unë e kam po një listë që është publiku dhe vërtet në ka halë tepër keq për ushtarët që kanë qenë vërtet ushtarë. Dhe numër e tyri nuk është i vogël. Më kanë kontaktu, më kanë thirë disa për tyre, po ka dhe se që dinë sakt që kjo listë nuk është reale dhe nuk është e vërtet, sepse e thashe dhe maheret ne nuk kena probleme ushtarë. Velia i kishtë gjitha argumentet, faktet që ka qenë pjestari u QK-së, më më vjenë keq për gjendin ekonomike dhe sociale që ka këj, po veterani luftës këj është. Dhe këj problem dhe më nëse që zgjidhet, nuk është nëjtë elosh. Problemin e kanë ata që nuk kanë qenë pjestari u QK-së, po jo ata që kanë qenë vërtet u shtatë uve. Velia në sonte e falenderoj me Dora Tërkitje, edhe i thojë, bacavejt. Falim dhe shumë qeshe. Basa Sami. A pja thujem kongu e sa ju? Unë e di që je marak në uta. Absolut po. Ha? Po. Edhe pja thujem kongës. Po presë. Haj. Jemi këthy me Basin Sami në një ambjant në të këtë ndryshe. Ta vë nëmbu, se ki marak. Odaj, odaj.